Fermerët shqiptar mbështeten më pak se ata të vendeve të tjera të rajonit. Në këtë konkluzion ka arritur Banka Botërore, e cila ka analizuar ekonomitë e Ballkanit Perëndimor. Sipas këtij institucioni ndërkombëtar për të mbështetur fermerët, qeveria shqiptare shpenzon vetëm 0.3% të prodhimit të brendshëm bruto. Për të përballuar krizën e viteve të fundit, Bosnia dhe Hercegovina, gjithashtu dhe Kosova, ofruan fonde shtesë për fermerët, rreth 0.33% të prodhimit të brendshëm bruto. Në raport theksohet se qeveria shqiptare dhe ajo e Malit Zi mbështetën shumë pak fermerët. Masat për përballimin e krizës ekonomike u përqendruan në mbështetjen e shtresave në nevojë dhe të moshuarve. Përpasoi mungesa e mbështetjes së fermerëve apo dhe prodhuesve të ushqimeve ndikuan në rritjen e çmimeve të produkteve të konsumit. Banka Botërore bën të ditur se qeveritë e shteteve të Ballkanit gjatë krizës ekonomike u përqendruan në uljen e inflacionit për konsumatorët duke kontrolluar çmimet e ushqimeve. Malizi uli taksat, Maqedonia e Veriut veç uljes së taksave, kufizoi dhe eksportet. Serbia reduktoi tarifat e eksportit, kurse Shqipëria synoi kontrollin e çmimeve me borde qeveritare. Kujtojmë këtu se bordi në vendin ton përcaktonte çmimet e pak produkteve, atyre bazike. Parashikimet e Bankës Botërore nuk janë optimiste. Çmimet do të jenë të larta edhe gjatë këtij viti, por dhe atij pasardhës. Lufta në Ukrainë, kostot e inputeve dhe ndryshimet klimatike janë arsyet se pse nuk pritet ulje çmimesh.